Rama, shikues të nderuar, po filloj me emisioni si të nëshosh në televizionin DTV. Dëshirojmë që t'jeni mirë, t'keni kalu mirë. Sot e kanë zë e pak, po thotë nesë, Ramas nesë, rëshia petë, po pranë verë, ata dhe dalim verë, që shtu e kemë, rëshia, rëdili. Mik, a mu i dole? Edhe ka dalë Abdullah, mirë mroma përshëndetje për teleshikues të DTV-s. Mik, si të shëty, une më vjen i farqere se nuk e pata atë mirë para pak kohë, se më thanë në zonë, dikas, po di, gjo, akështu je, ka që nërën mashallat kofë si bek. I veshën e i mathë, une me gjithë këtë frizurë, me këtë sandë, po mashallat kofë, mik. E, kjo nuk o bërë lavdat, po qëshje, qështu qëshje. Po, shaj, Abdullah, si po me pak vullnet se vallohi plok e ljurë, po që a ki me bo, Abdullah, i më bo do vjetë. Jo, jo, që do vjetë, unë e përqita dhe, po të kom lakmi, po vjen i rrume, qërë e bra mikë, s'po moj dash, jem metë si në shpelë. Po ku po të shotë ty, po thëmë, pëse më marrë unë, s'po bëjë dhe unë, qështu, po metë qështu tash, si vesë kjo punë. A me brist rruzë, sa qysh për rrush, ale? Ja, vallaj, unë e gati si për rri, qështu, po kur rralë rruna, s'ka marak, mi përdorë briskin, hisë për. Mikë, tu i pa që to sene që shdo që apëndodhin, e po mbinë men fjallë e të parëve tonë, këtëra gjyshit e të babë gjyshit e të babës, besa që ne kanë për cjellë, po ata të shkretë kemë thonë edhe i natë që tash nuk e kanë pa këtë liri. Kur pi përmeni kështu, janë shumë në Kosovë që kanë pasë qefë mi pa, po e kanë dhonë jetën aty ku duhet. Në rove, në lufte, në vene ku duhet me mbrojt atë dhe. Kur po është fjallat atë dhe, është fjallë madhe. Na imi mësu, miko, tanë në herët të kupum. Rruju që aty, mos fol që aty, të edin që u ullëshim në dhe nuk e dishim që anë ka thonë, të i fol me shifra, të i fol me ato që i kanë pasë. Me mesele. Me mesele e të i kalzu qka është puna, që shë puna, për shkak se me bo me folë rafshënar dhe i kanë arrestuar, re, i kanë maltërtuar, kanë he kesë. Po, na do me lëshu që televizor minguna i lajmë, se bukur fort, janë, është situatë e lezënë, e nuk është puna bashkëmija. Nëmë, Abdullah, janë i se me mbëllah, po apet me lojme, po edhe pa ingu typen, po bënë se spedina që po bëhet. Që po bëhet. Ani, Abdulla. Ta ngojmë i lajnë qëtu. Kurti i troket në derë Edi Ramës, i kërkën dim që Parisi, Berlini e Roma t'i heqin kushtëzimet për këshillin e Evropës. Si pas këshiltarit politik të kryeministrit Jeton Zulfaj, shteti shqiptar dhe kryeministri Edi Rama duhet të bëjmë përpjekje që të arrijet kjo pajtem dhe të tejkalohet kjo keq kuptem në kërkesat e vazhdueshme që po i bëhen Kosovës për këtë antarësim. Qështu mikë, kur i lypë nim, vlau, vlau, e i thëtë, këshurë bra vlau jam, si e vlau i madhë. Këshurë i herë prej qëndaj se nuk e kemë punën mirë. I kanë arë do mesajët këshia këti. I kanë arë do mesajët pej miqëve tonë, nështëta pej aleatëve matë mirë tonë, Fransë, Gjermonisë dhe Italisë. Besatë Amerikës. Amerika jo, nuk kem nëj lajmë kështu, po për qëty në tri shteteve i kanë ardhë lajmet që po e thot edhe lajme këtu. Ama nuk është, asë nuk zvëglohet njëri, asë nuk o marrë, asë nuk është e pa njërzishme vlau-vlau me i lypë ndim. Në këtë rast të në, këtë farë kryeministrin tonë, piqmaj, që e ka bo publik që i ka kërku ndim. Në këtu, na qytetarët e Kosovës, edhe na që e kemë përjetu ka pak të kalumen, se gjeneratët e reja ma nuk e din tash, edhe i shala kur mo asë që e din, po mi dit duhet për shkak mësmi u përsërit. Ama kur i shala mo nuk bina në i ka i mirana. Tu pëtër me kuptu mik, para do dite, i qunë gjishta që na me hecë me që të këshilë të Evropës. Se qëtu është problemi.
u bon do takime, po kur tafërta, me thonë tafërta, shkoj Vučići u taku me Macronin atje, edhim, ti edhe une edhim, mas mu bosi spidi. Edhe me njëherë shkoj Edi Rama mas ti e i thirë jaj dëtë. Allah i mikë në hinë i menja që do lojnë a jënë ka bohën. Edhe populli ta lexon letrën në gjepë. Nuk janë të kahershme që e kemë dëmtu na shqiptarë një një tjetërin. Ta shënë bo që to parti politike për këtoj hongëshin dresit, janë bo 10-15 parti gjithë kushat menimin e vetë, gjithë kush drejten e fjallë, që kjo në demokracisë për më pëlqenë. A jo që se më pëlqenë, se duhet më konë demokratë, duhet më konë njerës të lirë, po shumë parti e asë një të i rejnë i vanë. Po të ju mundu me arë në atë karikë, një në dresit, në atë karikë, po i shka i shku. Mështë trujë, bravë dullasë e vakë. Po ja, dipë se po trujë, se këto o ka silët kjo punë tash, si pas që ti mesajë që ja ka që e diramës kë, vlaut tonë, Shqipnisë nënë, që ja ka që, që të mesajë i ka thonë, ma mësë në damë të për i zëtë zotët, mësë e damë të popullën e Kosovës, për i natë politike edhe për i natë individuale. Na di me kone dhe bukur të kësi. Imi bukur i dhënaka. Historikisht e kem këta që imi i dhënaka. Me bo mu i dhënu edhe me vlau në tonë valaj, së folë me ta, gjo ma gjuna, ma marë nuk ka, vlau mo, vlau. Ku kimi që përte. Për me arë të pushteti, e për me arë të karika, na e pamë edhe në Macedoni që ndodhe, u përzin për partit politika, atje Shqipnia, Kosova, Presheva, Krejtu, Përzina, atjen ato zjedhjet shqiptarve, e gati i bon rëkotelësht. Pse? Kush po dominon? Kush është lideri shqiptarve? Po s'ka bre nevoja, ashtu me konë lideri shqiptarve, e dim bre si shqiptarët, një lider duhet mi pas. Shqiptarët kanë mundësimi ju dhe që të shtetet vogla që na kanë da pa drejtësisht. Na kanë da, po na një popullimi, një kombimi. Nuk imi na me thonë që nuk imi tu e pranu na që na shqiptara, ta shqiptara, ta shqiptara, ta shqiptara. Po për qeshti politike, me orë të karikat, jën ka ndodhin qëto. E po damtohet Kosova si shtetë o ka damtohet mik. Mik, që ka thu ti mes me na pranu në këshilë të Evropës? Qush erdhë dhejta ajo e në asambletë për gjithshme i qunë, 83% i qunë votat një 19, diku kënë që s'kenë e qunë për me vazhdu. Shka ndodhë i tash fuqitë më dha që na pengunë kështu. A me ndonë ti më rëmiki jam, po kjo nuk donë hiqë komend. A me ndonë ti që e kanë marrë vishë mendimin e Vučićita? Pa jo bre kanë marrë dhe të diramës e kanë marrë mendimin. E ka thirë Macroni special mas Vučićit ato aty. Shka i ka thonaj? Pse tash erdhën dhejtë e këto pengesa? Nuk e kam unë që më ka du mi fyja, asë mi shakër kam. Po, me bo me na ushty neve edhe një vetë kjo. Jo një vetë, po një ditë me na ushty. Një orë është e madhe. I mi ka lypim me hecë për para, më shliru për i këtyne, për i këtyne farë, se s'po du asë emnin, asë s'po du asë mi ofendu, asë pa ofendu, asë vishë, aty një po du me thonë. Këto janë mi ko që nuk tolerohen të. Na, a duhet mu bo në herë bashkë, a duhet na me folë një herë me një zonë. A i thiri partit politike, bramik, a i thiri partit politike, e vesh një i ka shku për i partit politike, jo në ke thirë me vonesë. Po kuro që eshtë ja komtarë, nuk o vonë kur, bre. Edhe kësë që shkoj ke këty në herë? Po nuk ju shkoj ke, bramik, pa ta shë mu bo si kjoa? Pa është në risk që eshtë ja Kosovës. është në risk. Pse mësë me shku? A dinë ti si qita që nuk jënë shku mi, po ta garantoj këta kanë hup në elektorat. Këta kanë hup. Se është qeshtja madhore, është qeshtja shtetit, bramik, se ti mora krejt banderat. Valore, bravdullah, në tonë e jie, gjithë po mi merë banderat, për nëmë bile ka herë pak, po ma le, ka funin e i sen. Po i dhënona, bramik. Mu isha me thonë, bravdullah, po ty be, qëre, kur nuk u konë kuha, së nuk u kuha, mu së me konë shqiptarët bashkë. Pa në varësishtë në Kosovë, në Shqipënia, në Maqedonia. Se
është e vërtet që kena vujt 50 vjet për Shqipni noni, kena thonë. E s'kena mujt as me shku na, as me ordha ta. Ta është qërë vabdolla, jënë qilë ku fete janë me shku e me ordhe, besa, me kem by prevuja biseda, se ata janë kozje më të shtetet, do se janë i dinë më mirë se na. Edhe përveç asojnë, Abdullah, kë ka pa thonë, une si të vinë për shtetë, ku me bashku e ka posë bile edhe në program partisë, me bo Shqipni e Kosovë këtë një venë, këtë punë e porë që e bu një prish me Shqipni. E mu prish me vlonë e madhë që shveti une nuk ka mirë. Na i këna posë zjedhjet në Kosovë, po s'na u ka përzi asë Shqipnia, asë Shqiptorët në Maqedonisë, asë statë në Molizi, s'na u ka më përzi, fërët. E kërë bre, Abdullah, kërë kërë ministrë ju në po i përzijet edhe në Shqipni, edhe në Maqedonije, që nuk ka mirë me i përzi atje, sa ata i kam punë të veta, veç minimu edhe me përkroha me i bo Shqiptorët në vend, se të shinkon Shqiptorët veç me një kandidat në Maqedoni, sot nga të kanë posë me fitue. Po u donë 2-3 vene, mi se pak, edhe ata në Preshevë, ka 3-4 konkurëshin, edhe ata që ashtu shumë partije, që shveti dhe i truve bërë këto partijë që përna përqojnë. E ka i herë është mirë me lombre, Bob, edhe fejt, edhe krejt, e kërë qeshtë e madhur e këmbit, më morë me që qeshtën që është shumë e rëndësi për këmbin, se na jemë këtu bëja gjithë si në gojtu këtu, për të në unëve kanë interesa me ne glabru këtë tu, ka ne kanë glabru e ne kanë morë, ne kanë rruve, e tash, që tu, Bravdullah, me kun bashkë, së na i merë kërkushas, e jo, se s'mod që ronin natë në Bajromë, një stash kër i ka orë kuha, me shkue, me kërkun dim. A që 2 vjetë s'ka full me të heqë asë sukunas, që në kunas, e thirë ka i hajde do farë takima atje, nuk shkojke. Për mungë është shumë nësi që aj që i bashkan shqiptarët, e jo aj që i përqonë. Se s'na vynë kjo, as'na ka vytë kur, as ta s'na vynë. Se s'muna në asë në këshillë të Evropës, as kur kun me hi panihme në krejtve. Krejt du më angazhu me partije, me Shqipnije, me Shqiptarët Maqedoniset, Molizije, Kosovës Lindurë, krejt më bu bashkë, edhe krejt me dhonë kontributin e vetë dhe për me mri diqka. Se këtu të përqom s'muna me mri kur kun më mërmenja. 1912, Ismail Qemajli, o njësë një shpalë për mëvërsin e Shqipnisë. Po edhe atëherë me vështërsinat më dha, e të jequat njëri, të je marë me do karoca, me kuale, me do asje, të je marë atë... Të je zonu në një qënë vena, të je zonë pritë... Po qëtajem ka du me të kalëzhu. Të je dalë shqiptarët përzim me okupatorën, që s'po du me i përmenë ku shokon okupatorë atëherë, se e din tonë, e të i dalë nuk banë me mashkel tokën e me shku të janej, deri sa obligu se njerës dhe meqëm e presin edhe momentin, po edhe Ismail Qemajli u ko me trima. Milo ka pas Kosovar shumë atë. Edhe isa boletini u njës pej atje, për ju kanë ndje katumët pej serve, ju kanë ndje, ju ka dash mu këthy u shku apet, e i ka thonë që në rrugën. Dhe të jo nuk të alëshojmë rrugën se nuk banë mëra për to ka tonat. E vetë mja formë që shmi pëngu, o konë që ajo që ja kanë qita ta për parë. Dhe të unë jëmë ka shkoj për qeshtjet shtetit, jëmë ka marë rrugë. Dhe të ju nëse jini shqiptarë, dhe të ju rrugën malshani mu, se jëmë me trima këtu e nuk përdu gjakderë, se edhe ju jini shqiptarë. Dhe të nëse jini shqiptarë, dhe të bashkan gjithë ju në. Hajdi me mukë ne. Hajdi me mukë. Edhe aty ja u ka thujë dhe frontin me fjallët mira. Na i kemë momentin që tash, që panëvarsisht i dhënimeve bërëmik, panëvarsisht i madhe i voglja, i kujnatët politike, liderlakit besa kush o maj mazit jetri, kush duhet më kone, na pidim po, përvoja politike e Shqipnisë që theti vetë, duhet me ndryshu pak për tonës, na mundë me gabu ka pak, po nuk duhet me nanu menë. Po kur jënë momentet duhet me konë vendim mars, se është të entroje shqiptare. Edhe me nare që kishin i vend. Edhe me nare që kishin i vend.
E për qëta pak, edhe po i dhënona, edhe kur po flasë, edhe po i dhënona, me sjelljen e ty në shkajnë të ndohë. Shka ka ndohë të? Mek nuk duhet, bre. Ma qite, bre, du lahtimin, qore pa i pi do ujtojnë, për më nështa helvet e pak. Po më fladit se belje valha, flokën më kësit. Dë bëfë mirë, si shka me të bëhë, si qështu për të televizori dhe qështu për flasim edhe na. Të angojmë edhe i lejmë. Në Patriarkonën e Pejës, nesër mbahet kuvendi i kishës ortodokse serbe, thuhet se Kosova do tjetë një nga temat kryesore. Në prag të kuvendit, Patriarku Porfirie, nga takimin në Fakultetin Teologjik, sa si kisha nuk mund të jetë pjesë e asnjë negociate politike dhe marrëveshje për statusin e Kosovës. Qërë, bremik, qërë këta shka bojnë, vjene të aman mledhjen kishtare politike në pej. E ku o peja? Kufi me Zhimni. Shka e donë via erore pejen me Shqipnije ma, si vjene të aman aty nuk e man kënë, diku Greçanica, diku, po shkon atje, edhe në Deçan shkon, e i mledhë krejt ata, e bën politik, shka me bo me Kosovën, halash thonë shka me bo me Kosovën ata. Kosova nuk bën me kone pavarënë, Kosova është e jona, Kosova është zemra Serbis, a thu këta, politikajt tonë, a i ninë këta, a i shrojnë këta shka përbojnë. Une njeva që e ka nëllë këta në kufi, e ngova edhe një lajmë, e ka nëllë atje në kufi që me s'marë me bëksi politike këtu, po me ardë që ta shka janë që tu dhe të falen në të kisha, dhe të falen në të bojnë shka donë shka janë mratë. Edhe jam per me i nëllë në vend se me ardë dhe me zhvillu politikë mitë diskusove, kjo është e pa falshme për politikën të, për krejtë shtetin shqiptar ka është. Shte mirë kjo që edhe kjo lajmë që dulë me njëherë, mas ati lajmë i të parë që dulë me njëherë, shka përbojmë na e shka përbojmë ta. Këta u dheqin politikën sërbe, qëta që vine për qëto kisha. Këta me bomë u rrujën politikajt matë mirë. Ta amë shumë pak edhe pak e hiqë jënë fetarë. Edhe shkojnë me në regulat fesë. Ta nuk shkojnë për ato. Ta shkojnë me bo politikë së kur kanë bo gjepë. Këta kanë bo me mërëndume, caktume, i kanë marë. Pe akademisë shkencave në ardë e i kanë frimzune për kisha. Këta nuk janë fetarë këta. Sa e që i lutët zotit, a e që i hirë shpetë zotit, pa më varsishtë. Në kisha në gjamija, ku do asë, a i nërëshë silët. Ai që për një me është fetarë, a këta së janë fetarë, bre, ta ka u dhesë, kishën e dëqanit, politika ka u dhesë, krejtë politika njënë. Ku kënë mëshefa i Karadzici, që shkoj u mëshef një 10 vjetë, prej njekjes hangë, se ty në që dëshin mi qua atje, shkoj e lëshoj mjekë në ndeshin rëke në për kisha. E në gjumë kishë, si pop. Këta janë qase, bre, me. Vëlloj, Abdullah, kishë ortodokse serbe, së bashku me Akademinë e Shkencave të Serbisë, edhe me ushtrije, me policie, krejt këta në një vend, janë korrumpytje, që është atyne. E tash kjo, aj pas ka honë që nuk këna më përzin që është e politike, po vetë prezencë atyne më patriarshit pejës, është, po kalzojnë që këta politikisht në orë këtu, nuk në orë këta këtu me bo atë farë kuvendi se kanë posë 100 vena ku me mojtë, për me qëllim politikin shku e kanë mojtë aty, se edhe më mërëndumet kundra shqiptarve që ka e në bojtë gjithë mërën, i në bojtë pej kishës dhe pej akademisë shkenca o serve. Na i dim këtë punë shumë mirë. Sa të dujnë, të dujnë ata nuk jena na jema politikë, na mirëmi për fejë, po që aty kompletë politika e Serbisë është prej kishës ortodokse dhe prej akademisë shkencave. Bashkëpunim normal edhe me presidentin, me kryeministrin, me komandonin e vështrisë, policisë, krejtë këta, edhe kur pe që egziston dyeja që mohët men këta, kur senet mira aty, për neve nuk ndollë veç
që ka posë dhe që ka posë muzikë kundër shqiptarëve dhe kundër tukave tune, trujeve tune, njerëzve tune. Për që aty i të ndarë gjithë. Nuk do të duhet ishte kështu, se aja ka rullin e vetë mision e vetë fetarë, po ata mas po këti që shtetë ati janë politikë. Fetarë? Fetarë, po. Fetarë? Mas po këtë në fetarë. Komplet ajo që ishte politike e ty në napedim këtë punë, po është mirë që dhe buëta në ta denë qëllimin e ty në se na i dina gjithë, po dhe buëta ta shedin se së më përren më kërkonë në Abdullah se këtë ashtë këtë farë mjetet janë shumë të avansume tash, edhe këtë e dinë se për shka përshkujnë e ku përshkujnë e normal që dinë këtë, po dyqysh hale janë të përgdhelë këtë Serbi ma shumë se sa që dohet. Për një afat shumë të shkurt, mik, që përbohet njëri edhe vetë 700-ti, për një afat shumë të shkurt, tri shtetet më mike. Në kanë qitë kusht i asociacioni për këshill të Evropës. Tri shtetet më mike që ndoshta ata kanë lëbu para një muj dite që më realizu këto, qësh ndodhen këto? Pse ndodhen këto? Ndodhen bashkëpunim me neve, mik. Nuk thash rastësisht. Mas Vučićit u shkuet di Ramat e Makroni. E di, bra, Abdullah, e di. Poj, po du me ta përserit edhe njëherë që imi ka do mja po shërën vetit. Po, mik, shërën vetit po do mja po. E këto janë, jo që se dëna i shqiptarine, jo që kretë janë i natë e politike. E po damtohet shtetësia Kosovës. Po damtohet, e kem pas synimet edhe kem pas këtë punë të kryme. Po, i dinë ata ma mirë politika, a me mujtë mi zhduk këto parti politike, o konë pështimi i populacës, krejtë botë, demokraci. Po, nuk kemi në ata alasis që dim shka demokracia. Na i dhënohem njën i tjetërit. Na nuk domë për pak sanë, nëse na prekë në sedër neve, na zdo me të pa më sy, edhe që e kemë bo një ymër bashkë. Zdo me të pa më sy, e që i natët janë të këshia me. Të angojmë edhe i lajmë. Një komunë bën kërkesë zyrtare për shtyrjen e proceset e regjistrimit të popullsisë. Komuna e Dragashit ka bërë kërkesë për shtyrjen e procesit, pasi janë disa zona me komunitetet të ndryshme dhe vendbanime që kanë refuzuar të pranohen. Nuk janë pranuar ata regjistrues të cilët janë caktuar dhe tani janë duke u dërguar të tjerë regjistrues. Mirë, edhe me këtë regjistrim popullsisë nuk e shkesh. Nja 1.500.000 ishin regjistru dhe ishtash, me preja shtim që s'po donë mu regjistru që ata në verija shkajan ata, mirë balë, kur kush me zërët kërkon së në shtim, edhe që kënë Dragash nuk i pasjan pranu ata që i regjistrojnë populatën, tash me pasjan bo një kërkes, po mirë është mushtypa. Nese mundën mishty, është mirë mushty. Për arsy se dejt, dja, par dje, astena nuk e në ardhë. Qa ka ndodhë, nuk e di, po nuk e në ardhë me vonesa shumë. Bile na imi interesu, na imi interesu populata, a ka vanë caktum diku që me shku nga vetë. Se nështë edhe nuk kanë fajë, se nuk po ka halatë regjistru me ato objekte, ato më orientu e ku e mi gjete, e kanë nështë pak problem. E dulen edhe këta me një kumtes, thanë që e dhanë një adresat e caktume, në qëtë vanë, në qëtë vanë, në qëtë vanë, mundi më shku, nëse si një regjistru mu lejmru. Oshtë mirë mu regjistru kjo popullatë. Për posë asaj që i përregjistrojnë edhe pasuninë, i përregjistrojnë kretë, mi ditë që shka të ndodhë, dhe kush i e, shka i e, tek i e, kjo është fërte mirë. E unë ju gëzova këti lajmi se edha shifrën, diku afer 1.500.000, veç që në regjistru. Nuk e di si o shku sistemi me fmi tanë që i kem jashtë, atje nga kanë thonë që nuk ban ju me i regjistru, nështë edhe populata është e informu me ma mirë, po që këllajmë edhe të ta përcjelin edhe ata misionarë që i kanë ata të ta përcjelin, na nuk kishim drejt me i regjistru fëmin atje, që i kem jashtë. E ata formën e vete kanë, a online, as online, unë nuk e divi që shala regjistrohen,
nuk gabojnë, po regjistrohen. Sa ma shpejt mu kry kjoj proces është ma mirë, edhe pej 2011 që është folë për regjistrim e asë, nuk kem pasë regjistrim. Ta dim njerë ku imi edhe me popullat. Ta dim edhe ata jashtë i shala regjistrohen e dim sakt ku imi me popullat. Pej vite dhe 80 kem thënë 2 milion imi, po këta përna më hojnë. Po na bojnë dalaverën lista, po na bojnë delshin 1.500.000, 1.700.000, po gjithë kemë thonë na 2 milion. E pej 80 se dhe i sot, a hisi mishtua? Po i mishtu mërë, ma fort i mishtu se i midi. Qëra Dulla, registrimi popullësis është kusht edhe obligim i krejt qytetarët Kosovës që duhet më registru. Bile kësha apelu ata që nuk në registru, në të registruon. Se na du të me ditë sakt, so banuri kina, so femne, so moshkulle, so shpijaj, so pasun një e krejt bile është edhe një pjesë aty ku edhe domet e luftës ku i kam para po më registru. Edhe ajo është me rëndësi që me ditë dëzhdu kërit e të vromë, të të masakrumë, të besa, so shpijaj ndjike, so pasun një, so krejt që është ajo në vynë si aplikacion kështu me posë që një sa me dollë, para në gjikote i kemë sa këta shenimet se sa domve të luftës që në bënë Kosovë. E une kësha thonë, mu e registru, qështja? Se do venet që janë, si do mos të që në Shkepta janë në Rurole, Hales kanë mujtë me mri këta registrust, a një 4 ditë në midi me 17, a i 13 sot vratë duka. Po besoj që kanë me shtyë këta dhe një alë dita dy ovë, do të me shtyë e ditë registrut dhe banori fundit, do të thotë, na duhet më morë me këtë mune me registru popullatën sa i kim, edhe me posë na statistika të unat sakta se këtë duhet a i kanë, e dinë sa banuri kanë, edhe na duhet me posë aty edhe shumë rësi me rëndësi me registru këta këtë popullatën. Po, registronë u ovo popullatë, edhe nëse asë i kini vendet saktume, e ka dhonë edhe televizioni për jepim edhe na interesonë u registronë. Ata që s'munjë me mëri, në shkujnë të registronë në agjensurën e statistikave që është. Endë në statistika, unë fani. Ta ngojmë edhe i lejtë. Studentët e infermjeris të regojnë nëse pas studimeve do të qëndrojnë për të punuar në Kosovë. Nga 91 student gjithsej që është bërë kjo pyetja, 57% prej tyre janë deklaruar se do të qëndrojnë në Kosovë për të punuar si infermjar. Ndërsa rreth 23% prej tyre janë deklaruar se do të shkojnë në një shtat tjetër për të punuar si infermjar. Mirë, pasan boj test. Të studentë tonë, të nxansat e të që i krynë shkollën e mesme të infermerisë, studentë, ja u kanë bo një testë dhe për më vjenë mirë që ja u kanë bo testin. Jënë kërkesat e studentëve edhe të atyne që e mbarojnë fakultetin, jënë të interesu më nalë në Kosovë me punu. Një përqindje madhe. Përqindje vogël më dalë jashtë, se menja, ku të shkon menja... Lohë më go 43% kënë që thanë me dollë. O, 43%, vështë 67% ke mës me dollë. Ata, për mës me dollë, duhet mja u blëcu kushtët, duhet mja u por rogat e dinitetshme, duhet mja u sigurimi shëndetësorë, që Kosova nuk e di është ka punon në drejtim vështë krejtavajmi, ti kurski sigurimi shëndetësorë, shtetë tonën, qka tjera, shka janë tjera, që qdo moment, asë këmishën vesh nuk e kisë sa smundjen edhe kërkesat për ndimë shëndetësore. E këto, pasan thonë mirë ata, duhet mu plëcu dhe kushte, shteti jonë, po kërkesat nuk janë të më dha, me mbjetu. Qush mbjetën në këtë Kosovë? Qmimet janë shku ava. Me i thonë, diku e ki rogën 700 euro, thotë, që kur i ki thonë para nja 5-6 vjetë edhe 10 vjetë 300 euro. Pse se është një të merri ma, shkonë ti me një dishka me ble, nuk e din që i ki ato me vete, se i këpë shumë pa vlerë. A ka inflacion të madha, që unë shumë ekonomist, unë nuk e di. Po a ka inflacion, a shka ka ndodhë, unë nuk e di me, po kërkesat e këtyne infermjerve e këtyne studentve tonë shëndetsis, se pas kanë bo test të këta të shëndetsis,
I kanë ato kërkesa minimale. Një rrugë, dini teqme me jetu këtu. Shtinja lapsin ata që ju dheqin shtetin me sarë non njëri u këtu. Sarë non vetë, sa me familjarë, sa këta, ja qëtë një statistikë, e bën atë pak. Na pidim që e kem situatën bukur fështirë, nështë edhe ekonomike, nështë edhe me buxhetin më të vogël, po njerëzit ikin, largohen, shkollohen, këtu është e dhimbshme, për cilin do student, ai jo mi bindun që kur ti bën 25 vjet në këtë Kosovë, për dëshirë nuk e lëshon bremik. Se e ka babën e babgjyshin e i lakën e si lakën e i ka krejt, tu ai donë mi qu jetën që tu. Kush është ai që e ka një jetë normale që lypë me shku diku tjetër? E lypë për pushime, me shku me vizitu botën e Evropën, me pa, me qëndë kra. Po, me thonë, po shkoj një shtetë tjetër për punoj, veç skamja të qanë. Veç skamja. Qura dulla, këj farë sëndoshë që e paskan bua 5% e lortë, që e paskan menën me ikë. Se me kry shkullën fillore, të mes me tullë, të mes me uristru në fakultete, shtetit i kushton kjo. Tonë kë shkollim që u bo, e me adhon pregadit shtetet tje, me aqunë infermjerët pregadit atje, e na kam munges të infermjerëve të unë, kjo është bello valha humbje mëllë. Humbja maj mëllë që mund me ndodhë një veni. Me shkuri nija, me ti këtë runi i Kosovës fiktuit, e me shkue e me adhon kontributin e vetë në venet tjera, e këtu na me shkollue se janë bajagi, do pare modhe si për familje, si për shtiti që kam rrje me bojnë fermjera, doktora, që ka të ush. Që the pak maherët e nakon 1.800.000, e tash 1.500.000 apësheqe, unik, ndolë jashtë një pjesë e modhe, se na e nashtuë, më dhe që tash u konështimi bajegi i mirë, po që tash në karohë dhe njëve këtë nataliteti që poturin. Po, për me najtë këta, këto e thedheve, duhet me shtinë punë maspori, e me adhonë rrugat, me kryu kushte për jetë, mirëqenje, pëse për nëryshe, të ke fundit tash viza s'kanë, edhe gjdo njoni e ka jetën e vetë për pora, shkon e gjonë vetën kua ma mirë. Se ka kaluhe kuha në aspektin patriotik, që kena thonë në asikon për këtuit, e kena me qëndruhe, kena me luftuhe, ajo, bre Abdullah, duhet me konë gjithë. Se gjithë këj njeri që hubë, gjithë këj luftë që bo këtu e me ikë për këtuit, për ndu këto gjynahë dhe për kësoj tuke, që është e lome me gjakë, bre Abdullah. E kësha lutë veç ata që s'kanë ka jamon hitë se rrini, që nërëni këtu se ka më bo mirë. Shpeti unë e mendoj që këtu në këtë venë ka më bo mirë se e kemë rinjën e mrekullushme, e kemë tukën qashtu, e kemë pasunin atërur, e tona e kemë veç në vynë një menagjem i mirë, një menagjer i mirë, një zërë shpje i mirë, për me që senet për pora. Unë e përpajtona plëtsisht me ty edhe i bashkan gjitë në mesajët tanë që e the, që nuk duhet me ikë, nuk duhet mu largu, Kosova ka mu bo mirë në këtë Kosovë, pa dyshim. Kemë rënu ma kesë, edhe kemë jetu në Kosovë, edhe imi qëtu në Kosovë. Po tash, si do mos mas lufte, për pak, mos e lëshoni vendin, na duoni neve, na ju duemi juve, imi me familjarë tutë, jeta shkon shpejt, kështu që e inin vend juin. Për sonë dhe na, e mbyllim emisionin, e shihem në emisionin tjetër. Natën e mirë. Natën e mirë.